Horoskopi në Top Albania Radio. Dashi, sot është një ditë e përshtatshme për t'u zbavitur. Shijojeni shoqërinë e familjarëve dhe miqve tuaj dhe mos e mbani mendjen te puna apo parat. Relaksoni dhe lërni të tjerë të kujdesen vetë për veten. Dikush mund t'ju bëjë një surprizë sot. Demi, nuk do t'jeni në gjendje të bëni çfarë doni. Në vend që të luftoni sistemin, dorëzoni me mirënjohje. Gjaja fundit që doni është të humbisni gjërat që vlerësoni për shkak të një zemrimi të çastit. Edhe pse situata me të cilën po përballeni është e padrejtë, nuk duhet ta lejoni t'ju mposhtë. Binjakët, sot është një ditë e mrekullueshme për të pasur rreth vetes ata që doni më shumë. Organizoni një takim me familjen, pasi keni shumë kohë që nuk qëndroni gjatë me ata. Do të merrni shumë dashuri. Gaforia, mund të jeni njëri ambicios, por kjo nuk mjafton për të qenë suksesshëm. Duhet gjithashtu të kultivoni shoqëri, të cilat mund të hapin dyert të mbyllura. Ka ardhur koha që të veproni ndryshe. Luani, ruani nga romancat në zyrat e punës. Nuk duhet të harroni asnjëherë që nuk duhet ngatruar puna me ndjenjat. Kolegët mund të mos e vlerësojnë këtë, përqendroni në punë. Virgjëresha, është një moment shumë i mirë për të përfituar nga vetmia dhe për të përmbushur disa qëllime. Përqendrimi dhe imagjinata janë në nivele të larta dhe nuk do të ndaleni derisa të mbaroni punën e nisur. Keni besim te vetja. Peshorja, një përçarje në një marrëdhënie të ngushtë duhet të adresohet. Nuk mund të vazhdoni duke pretenduar se asgjë nuk ka ndodhur. Ju dëshironi të jeni të sjellshëm dhe besnik, por nuk mund ta bëni veten tuaj një objekt abuzimesh. Akrepi, mos u tregoni të nxituar dhe impulsiv. Nga ana tjetër, sot do ta keni tepër të lehtë për të punuar me një projekt që ju tërheq pa mas. Mbrëmja do jetë plot pasion për ata që janë në një lidhje, surpriza për ata që janë në kërkim të njohjeve të reja. Shigjetari, do të jeni të mbushur me energji dhe entuziazëm sot. Kjo do t'ju japë mundësinë për të bërë disa gjëra që kishit lënë pas dore. Nëse mundeni, ndihmoni ata që kanë nevojë për ju. Britjapi, nuk është koha për të hezituar, është koha për vendime të rëndësishme. Mos ju shmangni mundësive edhe nga shtëpia. Pak më shumë besim te vetja ka për t'ju ndryshuar jetën. Ujori, ndonse muajt që do të vinë premtoj një rritje në aspektin profesional, sot do të ndiheni të pashpres. Rutina, puna e pavlerësuar mund t'ju shkaktojnë vonesa. Përpiquni që të mos e lini frustrimin të ndikojë tek ardhmja që duket tepër pozitive. Peshqit, sot mund të jetë një mundësi e shkëlqyer për një fillim të ri sa i përket anës shpirtërore. Hëna në shenjë mund t'ju inkurajojë që të mësoni të meditoni, të bëni yoga apo të njiheni me njerëz që ndajnë ide të njëjta me ju. Horoskopi në Top Albania Radio.